Unë po të ngre ty, si femër. Mos e merr për të keq atë që Po jo, më nuk po e marr për të keq. Okej? Unë po të ngrej ty si femër, sepse realisht për te çdo gjë ta du të mirën, edhe se është lojë. Unë ul dikë tjetër edhe të ngrej ty. Kupton? Por në njëjtën anë jam unë kundërshtarja jote, a kupton? Mhm. Në lojë. Kemi dy pole. Unë nuk e mbroj aspak Mirin. Ta dish, ti e di po, këtë, që unë me Mirin s'do kemi kurrë. O Greta, s'ta kam kërku, ta kam kërku? Unë, ty... Përkundrazi, kur ke pas debate me Mirin, kam hik, mbete. Shumë bukur. E di ti dhe Miri. Kur kam parë disa gjëra te ty që nuk më pëlqejnë, t'i kam thënë. Ti e din shumë mirë. Ne jemi dy persona komplet të kundërt, që ne në lojë nuk mund të rrimë dot bashkë. Bravo, dhe Miri, jo më larg se sot e letra, më tha ma, po ti tha, e ke tatën, pse nuk e bën lojën me atë, dhe i thash, sepse jo. Unë nuk mund të bëj të